A rrezikon kësaj Hamasi të kthehet në një Al-Qaida të re? Apo jo, ISIS? Në mënyrë absolute, pasi Al-Qaida ka pas objektiva të tjera, ka pas ka shtrirë të tjetër globale, Al-Qaida kishte shtrirë globale në të gjitha zonat, kishte 10 komanda strategjike, kurse Hamasi është një lëvizje, po ri përsëris misionin e saj, objektivit cilët është krimi i shtetit të Palestinës. Sigurisht me forma në përmjet përdorimit të armëve, nuk ka lidhje me misionin Al-Qaedës dhe me terrorin që Al-Qaeda ka zhvilluar në të gjithë botën, si shtetet bashkuarët e Amerikës, por edhe në Europë, në Azinë Juglindore, në Afrikë, e kështu me radhë. Jo. Kolonel, a mund të themi ne se ka një paralele të ngjashme në Ukrainë, për të cilën nuk u njoftua opinioni publik? Në fakt, në rast se kthehemi tek në muajin janar dhe në ditët e para të muajit shkurt të 2023-2022, në rast se ju kujtohet edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe vendet e tjera, të gjithë deklaronin, mendonin që Putini po bllofonte. Por nuk kishte asnjë kuptim që zhvendosja këtyre trupave për gjatë disa muajve, kosto e cilave ishte disa qindra milion dollar, nuk kishte asnjë lloj kuptimi në rast se ai nuk do ekzekutonte një pushtim cilin e realizoi me datën 24 shkurt të 22-shit. Unë besoj që ky konflikt dhe kjo zhvendosje vëmendje është në mbështetje të veprimeve të luftës të konfliktit të Putinit, pasi ndalimi asistencës ushtarake ose bllokimi i asistencës ushtarake nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian do ta fuqizojë më tej Putinin, do ta trimëroj edhe më tej. Sa rrezik ka ndërkohë përfshirja në luftën mes Hamasit edhe Izraelit të Turqisë, që çdo ditë referuar deklaratave të Erdogan po i shton akuzat ndaj kryeministrit Netanyahu? Duket që ka një presidenti Erdogan ka pas një marrëdhënie të tensionuar me kryeministrin Netanyahu, që në rastin e vrasjes të aktivistëve në bllokadën e Gazës në vitin 2009, në rast se ju kujtohet. Dhe që nga ai moment, vetëm në to kohët e fundit, gjatë 3 muajve të fundit, marrëdhëniet midis Turqisë dhe Izraelit ishin përmirësuar ndjeshëm. Madje presidenti Erdogan kishte një vizitë zyrtare në rast se nuk do kishte filluar ky konflikt me datën 8 shtator. Dhe 2-3 hafte para, presidenti Erdogan, i cili po përpiqet të marrë flamurin e botës muslimane, pra të tregohet si lideri më i rëndësishëm dhe më i fuqishëm i botës muslimane, tentoi të rrinte në mes. Por duke parë që u injoru edhe kërkesat e tij, edhe nuk arriti të realizonte një armë pushim nëpërmjet bisedave dhe kërkesave të vazhdueshme me Netanyahu, atëherë pastaj e ndryshoi retorikën. Kjo dha si pasojë bombardimeve të paprecedenta dhe vrasjes së një numri shumë të madh të fëmijëve dhe të viktima, por edhe shkatrimit të spitalit turk në qytetin Gaza, në Gaza City.